Shikuar shikues të Klan Maqedonis. Nisim këtu një rrugëtim të ri. Jemi drejt për drejt nga Shkupi dhe kam tëftuar sonte në Debat Plus kryetarin e PDSH-s Mendo Thaçin. Zotri Thaçi, kënaqësimi ju pas në studio. Faleminderit që jemi safiri parë në këtë rrugëtim. Faleminderit për ju. Imer Mushkule, faleminderit që je sonte këtu. Mirëmbrëma. Faleminderit shumë profesor Nuri Bexheti. Faleminderit shumë Lirim Emetaj që je pjesë e këtij diskutimi. Faleminderit shumë që jeni bashkangjit këtij karvani të transmetimeve. Zotri Thaçi, çfarë është duke ndodhur aktualisht në Maqedoni? E kemi një blok opozitar Vlenin, në ndërkohë e kemi në anën tjetër Alia Metin me BDI-n. Dhe si është perspektiva juaj? A mund të konfirmoni afërsinë tuaj në raport me Alia Metin? A mund të ketë koalicion? Cilat janë zhvillimet e fundit brenda PDSH-s? Po, do interesant të përputh emisioni ja që e kemi përgatitur. Po sot unë dhe zotëja Meti kemi mbyllë marrëveshjen. Do më thënë ka koalicion? Po, dhe të jemi në koalicion zjetë arshme. Marrëveshja do të nënshkruhet në publik ditën e hanë në ora 12 në Pallatin e Kulturës. Kemi pas biseda të gjata. Kjo është një ide e zotit Ahmetit që ka afërsisht 2 vjetë. Ju kujtohet herën e kaluar kur qeveria e Maqedonisë ishte në krizë të numrave, ngeli me 60, dhe kjo ide e dal nga dal u pjekë mes BDI-së dhe PDSH-s, po dua të njëjtë ankohë ju konfirmoj se ditën e hanë po ashtu do të nënshkruajmë koalicion me Partinë Evropiane të Integrimit, po ashtu të zotit Arianit Hoxha. Planifikohet që edhe me një parti turke, bosnjake, me disa shoqata, jo që unë jam drejt për drejt që u theq këto biseda, negociate, u theq zotit Ahmeti, si bartës i koalicionit, po jam i informuar nga zotë Ahmetin kohë reale për këto njave televizi. Ju ka informuar në raport se si përshkojnë negociatat me Zjadin Selin? Po. Kjo pytje, jo të ikoni nën pytje poshtë. Po, normalisht. A do të pajtojëm. Normalisht. Jo është, nuk ka pëse me ban loja me njëzit në opinion. Unë jo gjithmonë kam qenë i pëlqyshëm për opinionin, po gjithmonë kam qenë i drejt për drejt. Nuk me takon mund bas të forcës politike që kam, që unë të parapengoj zotin Ahmeti që të arri koalicionin sa më të madhë dhe sa më të fuqishëm. Dhe që në fillim e kam pas qartë, ashtë se kam takatin, po atë që kam edhe kërkesat, dhe e thashtë edhe në fillim, komunikimi im me zotin Ahmeti në drejtim të ndërtimit koalicionit, sa i përket PDSH-s është unilaterali, vetëm për PDSH-n. Të tjerat, për mos qenë korekt për të thonë se janë vetëm pjese përgjithsis ti, po edhe realisht është ashtu. Dhe një diçka du të themë se kjo koalicion nuk i ngjan ati koalicionit tjetër që ju thatë. Vlen, do të themë mirë diçka, jo keqë. Edhe një fjallinë... Detajet marveshjes. Po, të poshio, një pjesë. Pse si ngjan ati koalicionit? Kjo koalicion ku jemi ne ka një forcë kryesore politikë. Kjo është BDI-ja e zotit Ahmeti. Kjo forca kryesore, shumë me fuqishme. Ndryshim radikali qëndrimit të uaj. Prej të një 17-es kur të këmë taku. Êshtë realiteti sot... Po, jo, realiteti është i tilë. Nuk mund të jemë manipulativ, temë se ne jemi të barabartë. Apo forësa tjera që dhe të hymë koalicion jemi të barabartë me BDI. Ndërsa pjesa tjetër, për më stonë do një kvalifikim negativ. Janë copëza partish... Janë copëza partish? Të ndara, të cilat... e ndë nuk e kanë demonstruar fuqinë e tyre në elektorat apo në zgjedhje. Dhe ata ndoshta ndryshe funksionojnë. Në gjitha të shumica e këti bloku ka qenë pjesë e BDI-së, qoftë në një të kaluar tafërt, qoftë, pra, kam pasur eksperiencë me BDI-në, shumica. Ta? Po, gjithë. Gjithë kanë qenë erë pasere në koalicion. Bilali ka qenë në koalicion drejt për drejt me Lesit e Madhe, ka qenë kandidati tyre për deputet në zgjedhjet e kaluar. Detalet e marrëveshjes, njëzve shumë u intereson sa deputet kemi marrë ne. Në listë. Po,
Në zonën 6 kemi 2 deputet në pozicione fituse, ndërsa në zonat tjera, kandidatet ku i kemi ne, jemi sinqert, nuk janë në pozicione fituse, nuk diskutohet. Në anën tjetër, ndoshta kjo si intereson njerëzve shumë, po janë tre arsye të mëdhaja. Brenda atyre arsyeve është edhe interesi për të fituar zgjedhjet. Një, serioziteti i gjendjes si është në botë, me luftën në Ukrainë, që drejt për drejt e implikon problemin tonë si shqiptar këtu, por mos thonë ma drejt për drejt se këta përreth nesh, le që po kanë fjallor kërcnus dhe po armatosën, ne shqiptarët të mesnit minimumin të bëjmë që të bëjmë një grupim të fort politik i cili minimumin do tjetë garant i mbrojtjes interesave të shqiptarëve në një situatë të eskalimit të keq kuptimeve brenda Maqedonisë dhe shqiptarëve. Ku e kam fjalën? Parashikohet që opozita maqedonase do të fitoj bindshëm zgjedhjet e kom. U flet për VMRO. Po. Dhe në kuadër të atij parashikimit është një ide e vjetër e tyre, jo vetëm e opozitës, po edhe oligarkisë maqedonase apo si thujnë amerikanët aty deep state-it që vepron për herë këtu, që me marë parti tjera ma të vogla, mës me marë BDI-n. Ata e thujnë kështu, po mesazhi është ndryshe. Mës me marë potencialin e vërtet të fuqisë politike dhe tjetës fuqisë shqiptarëve. Në anën tjetër, pas këtyre zgjedhjeve, detyra kryesore e Maqedonisë është ndryshimi i kushtetutës, që ne nuk arritëm për këto vite ta bëjmë, dhe e ndryshim kërkon një numër më të madh deputetëve. Qeveria bëhet me 61, ndërsa ndryshimet e kushtetutës bëhen me 80 deputet. Po kuptohet thash edhe në fillim që nuk do të mund të ikim edhe ne si koalicion asaj që do të shpërndahet se kemi shumë interes që t'i fitojmë të zgjedhjet. Legjitime. Partitë politike luftojnë për të fituar zgjedhjet dhe për të ardhur në pushtet. Por afërsisht këto janë, sa i përket e kam një video që duna me transmitu. Mendoj se pyetja ju ishte edhe do përgjigje. Po pastaj nëse vim në qeverisje të vendit, ndarja pushtetit do të jetë proporcionale me numrin e. Edhe vetë pyetja, po sa video 8, regjia video numër 8. Ju lutem video numër 8 dhe kthehemi. Lutem, përplasje, është një përplasje, ju lutem regjia, veç ta sqaroj. Është vetëm ta sqaroj, është një përplasje vitit 2017 mes dy mysafirëve që i kam mësuar të ftuar, Nuri Bexhetit dhe zotrit Thaçi. Ju lutem regjia. Lutem, jeni garë politike. Unë të sugjeroj nga ky studio të bësh koalicion qoftë heshtur me zotin Ameti. Fraksione tjera, Besta e Shkupit, Besta e Tetovës, Besta Blu, Besta e Shul. Fraksione tjetër e Aliancës që të angër shpitet të karanu strukturën. Të sugjeroj, perspektiva e shqiptarëve është tetë partit tradicionale. Unë mendoj se... PDSH-ja dhe BDI-ja do të bëjnë koalicion dhe jam mos i sigurt që është gjëja më e rëndësishme dhe është në interes të shqiptarëve Maqedonisë, ma e fokusin këtu, u flasin si qytetarët e zonave, ose kom shumë bajrakun e politikës. Unë vetëm për malë këmë qenë. A mund të flasë? Unë, jo ta përfundit e të mëndes flasë, unë se gjëroj, mos u prish malë e mjeti. Se ti duesh ati, edhe ajte duhet ti. Edhe mos e shash dhe të nameti se ke interes për bashkët. Ti e parti ku që zi, je parti që Shqiponjën e Kastriotit e ke simbol partijak. Edhe kjo është interes i shqiptarëve atje. Mos e shash një parti që ka struktura të jeshtë zakoshme. Jo, jo, duhet të themi. Po, luftoje Bestën, luftoje Alternativën, luftoje Selën, të cilët ta kanë hangër shpirtin dhe ta kanë ndërnuar strukturën. Nuk janë veprë. Ata i kjeri valë, se kjekë. Jo, e s'janë, jo. Një video e vitit 2020, kam edhe të 2017-es. Unë jam mundu në politikë mos t'i përjetësoj konfliktet. Nëse nuk menagjohen konfliktet politike, përjetësohen. Dy, me gjithë mos sukseset që po mi quin me humbje zgjedhjeve, kam një sukses kapital, probleme personale me asnjë njeri dhe kundërshtar politik nuk kam kriju. Dhe tre, vijen kombëtare se kam shkelë. Me zotin Ahmeti kemi pas luftë ashpër politike 10 vjetë.
Mirë po, ka dhe fazat e historisë tonë të përbashkët, cilat i njehë dhe Nuria, momenteve shumë të randa të fështira, po e them këtë fundit. E kam thonë para disa viteve, nuk e them për, po për të spjeguar fenomenin. Unë e kam pyetur në publik, zotin Ahmeti, kur ke qenë më së ngushti, ku ja ke lënë besë familjen. A është përgjigjë pozitivisht. Kjo e para. E dyta, situata si pas me në Maqedoni, pas të rëzgjedheve, do tjetë jashtëzakonisht serioze. Pse po e thoni një gjithë të tjilë? Por mos ta interpretu njerëzit se po të ndu tentoj të friksoj, unë mendoj se fitorja e Vëmëros dhe tentimi i Vëmëros për me marë grupacionet shumë të voglat shqiptarve në qeverisje, do të nasilë në një kriz të madhe politikë. Por kësaj krize lokale jashton krizën e përgjithshme në rajon, jashton ndikimet e Rusisë në rajon, i dim gjithë paralele që tenton me i vendosë me Kosovën, mendoj se ky koalicion ishte i arsyeshëm. Dhe... A mund të ndikojnë në votë? A mund të ndikojnë në votë PDSH-s? Duke pasur parasysh historinë 10-vjeçare të, po e them, të këti diskursit ndjekur nga PDSH-ja, po edhe nga BDI-ja. Shifre, në politikë pos luftove si duhet, kur je në opozita të erti si opozit, ne kemë luftu fort shumë. Mirë po, në atë luft fort shumë, ne në vitin 2002, gjitha rrugët ja kemi qenë, zotit Ahmeti, i fitoj zgjedhet, dhe ja kemi uru fitorët. Dhe më vjen shumë keqë, zoti Ahmeti vinë prej ish gerilës kryen gritëse në Maqedoni, dhe unë për herë jam rrujt që fjallori im opozitar mos të njaj fjallorit të slavve në raport me zotin Ahmeti dhe me BDI. Ta njaj sada? Po, njaj shumë. Shka kupri? Imer? Për shkak se... Shkurt, dhe... Po. Për shkak se opozita e tanishme, askun dhe risot se ka kritiku BDI-n për program, platform, përshkak se ata nuk kanë program, po them s'kanë guzim, që të thujnë ne dalohemi për BDI-s, në dështat pej sot, pej frontit, që është në koalicion, se kërkojmë parlament dy dhomësh, kërkojmë autonomi teritoriale. Ata e kritikojnë opozit BDI-n vetëm me fjallorin e më vëmëros, se ka bo shumë korupcion, se ka bo të ndera, kanë bo BDI-a, kanë bo dhe korupcion. Po në krasim me oligarhinë Macedonase që është këtu, BDI-a vetëm 1% të asaj që ata kanë bërë dhe ata miliarda që i kontrolojnë. Në anën tjetër, implikimi i opozitës së tanishme me ndikime të vazhdueshme të orientit, po fjetë, jo të islamit, po. Më saksisht Rusis? Po, fatkesia dhe në kështë, jo të asaj Turqisë që është atje, ata për na i binë elementet matë këqia të mundshme të asaj Turqisë. Për këtë e keni fjallin saksisht, dhëtë rritoqë? Po edhe për Tarabarin edhe për Bilalin, për të dy. Cila e lidhja e Tarabarit me këto linja? Së ti me folë Shqipe, folë Turqisht. E po është matë bukë në kështë e bërë për dje, ta ne jemi të gjithë për një dhe një për të një. Ndryshimet e gjatë pritura, është formulim slav, dolgu o qekuvani promeni, a shumë pritur, a shumë pritur. Kur flasë kështu, unë e di rëzikojë si në pjesin një, më s'folë kështu se nuk o mire. Gjonat duhet të thonë në momentet fështira, ashtu si janë. E thashtë edhe me një mision Kosovë. Po, vetëm se... Me bonë Kosovë, me folë sërbisht një kryetari i partijë shqiptare, që a kërdisë njëzit të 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 kundër turqëve. Qka ka tjetër, zoti Thaqi, se mduke shumë se përfaqësore vetëm të thush se ai po fletë turqisht të ka fundit. Qka ka tjetër, ma serioze, që i përlidh qëto pretendime të uja përlidhje të mundshme me atë pjesën e keqe, po thema, se problematike të orientit që shëqërit. Qka ka tjetër, se përsi fletë turqisht të ka fundit, okej, fletë turqisht, nuk e din shqipën mirë, po së mundët me bo në shta gjua matë njërës e matë keqë. Cëllat janë pretendimet për lidhje matë thejla? Me folë sërbisht të banë ma keqë se kësem ne shumë keqë të mërë, a e mundën ky. Maqedonisht po mëndonë? Po, edhe maqedonisht. Në këtë rrasë. Qështja... Kam to pa tjerë për me krisë. Qështja... Keni deklaru. Qështja e dytë është se
Shqiptarët e Maqedonisë një kohë gjatë vujnë për këti tentimit për rituqizim. Dhe normalisht se unë nuk kam agjensi zbuluese që të kem informacionet sakta apo dëshmi të sakta. Jo, nëse... Unë flasë vetëm për impresionin, performansën politike që e kryon që unë edhe s'kam kur gjohë kundër turqve, se ne, me sa jam informu për Zotë Ahmeti, ne edhe kemi kandidat turk në listën e koalicionit tonë. Pe kuptoj, ju po flisni për diçka tjetër, po çka janë tjera? E treta, jo ato që... manipulimi ka që i madh me islamin, me muslimani, sidomos tash në Ramazan, i ti dhe i Bilalit, le që është i gërditshëm, po aty ka shpjegim vetë vetiu se... Çka që unë manipulim, konkretisht? Po, e fotografojnë veten, kur dalin, kur folin, shpërndajnë iftar, uapin, njëzve këta që janë pretendent, dhe më thonë për pushtet, pretendot për kandidatura. Përdorimi i fes në këtë drejtim është jo vetëm në aspektin shqiptarëve i paliushëm, po dhe në përgjithësi është paliush. Dhe e fundit që do të tentoj të bindi ma mirë. Unë kam pas raporte personale me presidentin e, Zotin Erdogan, mik personale. Dhe raporte mija janë ndërprej me te prej vitit 2011, dhe më pastaj çuditërisht këto raporte u rivendosen me këtë grup të njerëzve. Kjo sipas me ka ndodhur se unë nuk i kam pranuar mënyrat se si i ka shiquar Zoti Erdogan gjendjen e shqiptarëve në Ballkan po dhe në Maqedoni, po sigurisht edhe këta kanë pranuar disa detyra të cilat unë në asnjë moment. Për çfarë detyra po flisni? Po detyra për të eksponuar islamin para shqiptarisë. Është shumë e keqe, shumë negative. Feja mbi kombin? Nuk po them unë... O feja mbi kombin? Jo, vetëm ajo. Po kjo le që është anti-shqiptare, po është edhe anti-islam. Se me folë drejten, po desh pak ta mbrysh muslimanizmin në Balkan, shumë ma letë, ma rrugët drejt për drejt anti mbrysh shqiptarët, janë kapacitet, janë shumë, në kodrë se sa ta bësh të kundër. Në ndërkohë, po luhet me nocionin feja mbi kombin, nga apozita? Jo, nuk ndoshta se thujnë bashkashtu, tu për t'ja përmbyll Zotit Shkolle dhe përgjigjen. Ma shumë e kam frigëm të keqëpërdorimi, fetishizimi që e bën Beogradi, më pastaj edhe Rusia, ato fotografi që i paraqesin faktor ndryshëm politik shqiptarve në koketime si për me islamin, i bën pjesë të sulmeve tyre që ne më pastaj vim në hall me partnerët tonë me përëndimurët të spigu. E kuptoj. Po kjo nuk është shqetësimi vetëm ju i zotit thotë, që se nëse na që i këni përsil të mujtë e fundit, ju keni pas, keni ngritë vazhdimisht shqetësime se mos, si me thonë, këto zgjedhje, po ja shtojnë shpresat Rusinit edhe, po mënoj Rusis edhe Putinit në këtë rast, edhe politikës lindore që me keqë përdojë shqiptarët. Cila është garanca e ju i, si kryetar partije, po ta është edhe në koalicion me BDI-në, se nuk do të ndodhë kjo. Ta zonë nesër fiton, se tashme po dijet, pak të mbësën të ashtë, do të fitoj opozita tashme Maqedone. Cile është, që do të bëni ju, që mos ndodhë kjo? Unë e kuptoj se është një moment, për një moment, se tash kjo fjalla historik pak edhe banalizohet, se gjithë shka qëjmë historike, po në këtë rast, mu i me thonë që Maqedonia është në një udhkryq, kur kur së mund të besoj me e kundërshtu këto. Qëka do të bëni ju si shqiptar, si parti shqiptar në këtë rast, koalicion shqiptar, ndryshe prej koalicionit tjetër që i quajtë sop za partish, ajo është që është që mundë me e diskutu, që të mos ndodhë kjo, që ndikimi i Rusis edhe i Putinit, të mos jetë aj që ju e shfaqë një drone, këni shfaqë drone se mund tjetë. Po është përparsia? Gjithë mund po thëmë në raport me partin fituse, kur vjen koha që të kryon një koalicion. Ko është përparsia jonë? Ne njëherë kemi të dëshmu, se ne që jemi në këtë koalicion tash me BDI-n, 90% jemi edhe në qeverisjet vendit, që cili me forcën e vetë, pjesë e qeverisë. Ne, partnerin tonë të dëritanishëm, lësë dëmën në thojza, po themë, e kemi detiru. Kanë dhënë kontribut në... Ata e dini publikisht, kanë dhënë, jemi pro të ndryshojmë kushtetutën, të shtim bugarët dhe nisim bisedimet. Kjo është një kusht pa cilin nuk vazhdojnë qeverisja. Kjo është një kusht që vlen edhe për vëmëron, nëse nesër dhe unë besoj plotësisht se vëmëroja do të qasë Zotit Ahmeti, se si janë edhe ata që naivë që me bëjë eksperimente me grupacionet dhe vogla, kjo është kushti pa cilin nuk mund të fillojnë, bisedojnë për qeverisje. Pra, për me kuptu. Që
të ndrohet kushtetuta brenda 3 muajve. Të ndrohet kushtetuta pa u arritur ende koalicioni qeverisës? Patjetër. Pra, që të mos ketë fare qeveri, konsolidohet kuvendi, më pas kaluan në 3 muaj, ju pëthoni, dhe pasi që kaluan këto ndryshime kushtetuese që janë kysh për antarësimin e që nuk e bëllokon më pas veç Maqedoninë, po edhe Shqipninë, pasi që rruga është e përbashkët, pra, ju pëthoni që konsolidohet kuvendi, pas zgjedhjeve, pas certifikimit të rezultatit zgjedhor, dhe më pas kuvendi ende pa qeveri, i bën ndryshimet kushtetuese dhe më pas hapen rrugët për krijimin e qeverisë. Shkurtësisht, ne bisedojmë edhe me zotin Ahmet. Bisedimet për koalicion në marrëveshje kanë datat e caktuara se ndryshimi kushtetutës është një proces që zgjat 6 muaj. Njëherë duhet iniciativa, njëherë duhet votuar 61, njëherë në fund shkruhen datat në marrëveshje. Me 13 shtator nis debati. Me 23 nëndor bëhet debati publik dhe me 2 janar, pa këtë nuk diskutohet koalicioni. Pse për ne është jashtëzakonisht e rëndësishme? Tu do të keni pak durim, janë 1 minutë do të duket se filozofoj politikisht. Po e kam shumë merak ta them këtë. Më rezistenca e VMRO-s apo edhe Maqedonasve, po mos të hyjnë bulgarët kushtetutë, s'ka të bëjë me bulgarët. Ka të bëjë me tendencën e Maqedonasve për të ngritë shtetin etnik slav në shekullin 21. Pik. Rezistenca e VMRO-s edhe Maqedonasve të mëdhej për mos të hyjnë bulgarët. Kur gjonë su kushton bulgarët? Shtet i fort, antari Bashkimit Evropian, antari NATO-s. Kjo godet interesat e shqiptarve në mënyrë të të tërthorë. Tre, e pengon Shqipninë, shqiqirë që e pengon. Dhe them publikisht. Unë do të isha i trishtuar si shqiptar i Maqedonisë, dhe do të apeloj Bashkimit Evropian, qatë se e kam takatën, kur mos jetë që një rrugën Shqipninë pa Maqedoninë bashkë. A dim se? Jam shumë i trishtuar se nëse Shqipnia definitivisht nis të ecë rrugës drejt Bashkimit Evropian, unë asë një përgjësi se në marë për t'i qetësu shqiptarët e Maqedonisë të cilët do të jenë në gjendje alarmante. Ne... Në që kuptim? Ku të shkojmë ne? Ka t'ja majmë. Ne kemi pranu kompromisin 1 milion popull të jetojmë Maqedoni dhe kemi nivelin e drejtave, mos ta them se shumë tullët, po deri diku shumë tullët në raport me Kroatët në Bosnje apo me Serbët në Kosovë që i kërkojnë vetëm për shkak të kësaj. Dhe ne u themi pa ndërprej, bëse dhe Zoti Ahmeti dhe të tjerët, u themi edhe haftas, shpesh marim ka do një shkop për aladve tonë përëndimor, ne du më të themi Maqedonasve, ne kemi bo kompromisin kryesor si komb. I vetëmi komb, apo pjese kombit, që kemi ngellë në teritor, jetëm shtetë, pa të drejta teritoriale të definuara në Balkan, jemi ne. Ne kemi bërë një kompromis, jashtë zakonisht... Por nëjësi se kjo është të drejta teritoriale, sepse i gjithë teritori ju takon edhe juve, se e një shtetë formuës. Kjo është nivellin alti të drejtave, jo i juve. E di, po, unë, po të them nga një orit teorike, se jam të një profesori politikë, nga përvoja, kjo teoria shtetë formësis, shumë e shtirë për të realizun praktikë. E vërtet, po ju me që të lojë rëfimi, po e godis në vetë Ali Ahmetin. Par njerë në koalicionit. Se aludon që të drejtat e shqiptarve janë... Kalavacu. Janë gjithlu shumë në 20 vjetë e fundit. Do të vazhdojmë, ndryshojmë të, edhe kurrim vetëm në të dy. Po, pa tjetër, se nuk është procesi përfundum, po... Dhe argumentin që... Kjo është akuzë se ja bënë këtë grupi tjetër, vlenë Ali Ahmetit. Po, unë vazhdoj të i themë, dhe zënda me të kurrim bashkë, se unë spajtohem me vlerësimit e tia, se kanë shku në maksimum drejtë e shqiptarë. Bile, unë vazhdoj të themë, se ne në këtë situatë të ngatëruar, që jemi tani përzësin matë madhe, ka partia Zotit Ahmeti, dhe më pashtoj partia ime, në varsisht pe kohës që kemi qenë në qeverisje të dvendit, dhe ne nuk duhet të ikim këti realitet. A kanë shku gjerat për para? Po si. Disa unë i quj simbolike, disa Zotit Ahmeti i quj në reale. Unë mundohëm tja për argumente se nuk janë levizje për para reale. Ku dalojmë ne të dy? Zotit Ahmeti më shumë ka pridhjet politike dhe praktike të zgjidhjes problemit. Unë nga përvoja, dalojmë nga i se unë po si pashtë të trija bashkë edhe aspektin ekonomik. Të një kombi që kërkon liri, demokrazi. Edhe aspektin e levizjes ekonomike për para, apo si të quisë, dhe ja është të drejtë,
të drejtat ekonomike, perspektivën ekonomike. Ne vazhdojmë të jemi në një vashmëri për popullit tjerë. Këto drejta janë shumë vështira të realizosh. Për shembull, tu të ne i thunë Telekom, në Kosovë si... Telekom, post-Telekom. Post-Telekom. E tash ajo është privatizu, nuk e ditë shka, a din sa interesantë, ma që një. Tash thotë munësh edhe Shqipë. Unë ka të njerë kërë ndëgjoja sekretareshën e kuptoj sa ajo në Macedonët që i kam su gjuhën Shqipe për me... Nuk është në Shqiptarë. Jo. Deri të një gjë që duket, me kam pas pjesë programit 2014, të gjitha firmat, ndërmarjet e jashme që konkurojnë këtu, ketë një listë të specifikuar që ata të obligohen. Aty ku veprojnë, ta kenë përfaqësimin e drejtë etnik në instancat e drejtimit të asaj ndërmarje apo, apo firme. Sa i përket këtyre që... Po është kjo e vështirë më realizu në... Mos ngeci se mos ngeci se kjo përgjigje. Ideja është në një pavarësi ekonomike edhe në liberalizim tregut e kishë shumë vështirë me kërku përfaqësim etnik brana kompanive private. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Gjithkund bëhet ashtu. Nëse don ti me ardh, me hap firmë, me punon të tovë, qoftë Bektelem, ka kush do tjetë, dhe Gostivar, kush koridori të tjetë. Aty ti sil të gjitha firmet që i thujnë nën konkratus, janë Macedonas dhe përqinë e shqiptarve ke të ullët, ka një problem këtu. Ka një problem. Oshtë të drejt, vetë se me mëri kjo përqindja spare në institucionet publik, o shumë erën se shme. Ashtu, ashtu. Do më thonë, apo ju po flitni për... E kupta, ju po flitni për kompani private, ndërko që ka probleme për fasim institucione publike, prej nivellet më tani. Zotë i përgjeti janë Ngella pa ju përgjithu, dhe fjallori që ju thatë, opozita e tanishme shqiptare, normalisht unë e kontestoj se kanë qenë qeverisje dhe redje, së është vlenë, se vetë vendosja nuk është legalisht në logën e ty në, është vetëm pjesë e marketing. Në diskutu edhe. Në është ka dalë dokumentacion. Po, vëshat me ta. Po, po, ama nuk e lejon me shkru. Vlenë, të vëja, të lamë koalicionit. Nuk e gjiston. Plotësisht e drejt dhe korekt, iluzora është mendoj dikush se duhet veprojmë një shësin në cilën nuk ka opozit. Ama ku është problemi? Për lydhen të përgjigja Zotit Mushkore. Pse shqecimi im do është duket i artificializu. Të gjitha, opozit, le dalin kunder. Ku e shohun nga përvoja gabimin e tyre? Këta vetëm e inkurajojnë vëmëron e tanishme dhe idejën e tyre se ka shpres, keni një pjesë shqiptarës të cilët janë të gatshëm me ju të bëjnë qeverisje dhe ju mund t'i bishnoni rrugës. Si me kërku lëmosh? Jo, ashtu, si vjen shumë ullet. Kërkojnë pushtet. Dhe ju mund t'i bishnoni kërkesave të bashkimit evropian për të ndryshu kushtetutën. Dhe kjo rrinë shumë shehë. E shofa ta kur flasin, afrimi, e tha, ndëgjo, se edhe i nënshmën njëzit shumë. I thot ati gazetat, nuk anë i shojë, tha, kur duhet qeveria mu bot, duhet 61. Mas ne për kushtetutën shojmë 80. Njëherë folim, njëherë për qeveri, ne, dhe më pas, jo. Pika e parë që frontin e dalon për e tyre është, kemi dëshmu këto vite, me partnerin tonë, koalicion lësë dhe mënë që ka shprej gadi shmëri, pa ndërpreja, njës procedurë, ndërshmë, dhe me vëmëror, nëse do në të filloj bisedimet, kjo kushti i parë, jo 61, po 61 me 80 në shkojnë bashkë, firmosja e dokumentit të qeverisjes, shkojnë me datat e ndryshmime kushtetuse. Po që edhe Taravari s'ka përvoj? Ka bashkë qeveris me BDI-në? Po, ka në ministëri. Pra, ka përvoj në qeverisje. Ka bashkë qeveris me BDI-në? Po, ata hezitoj shumë të flasë të duket se kanë qenë partinë time. E Taravari, e Zjadinë, legjitime, betej për pushtet e 2016 në me BDI-në hynë në qeverisje, e më thunë që ta shtejhin. Konteksti është shumë i rëndësishëm në politikë. Dhe besoni, besoj edhe njerëzit e dinë këtë punë miletë, ama hiqë bashkëshonëza teorike nuk ka pas edhe vetë të ishte BDI-ja të ata, e dinë këtë gjithë. Nuk ka kjo lëvdatë. Unë vazhdoj të thëmë se është shumë kecë kur një parti bitë shumë i fiton zgjedhjet. S'kan pas gjasa teorika as vetë. E lëmë tani këtë koalicion. Ka që të fuqishëm që ta mundin. Dëshira e tyre për të marë pushtetin, bëj një simbyllje drejt vëmëros të ju
keni një aleat të mundshëm. Po mos tjeta i aleati i mundshëm, VMR-ja nuk do të përdor kësi fjalori kaq të fuqishëm. A dini, lideri VMR-s para tre muajve ka thënë në një fjalim politik, një formulim që unë e kisha haru, ishte 92-shin kanë folë, sërpë të ashtu Macedon. Tha, që ato drejta që i kanë turqit në Gjermani, për që ato drejta mund të flasin për shqiptarët në... Në Po, tre mujshka. Nuk karikojnë. Këtu është problemi se politika shpesh herë është pamje. Nëse ti i jep një mundësi ati, apo, si them, i jep një shkas, a i do të shkoj edhe më të tje. E tashë, ne flasim vetëm për variantën e kësaj fitorje. Ka edhe varianta ekstreme. Varianta ekstreme mund tjetë VMR-ja mund fitoj 6-2. E qa do bëjmë ne? Do vdesi organizimi politike shqiptarve? Do bëjmë vetë mbytje politike? Jo. Një organizimi fuqishëm politik, le të fitojnë 6-2. Ta bëjnë qeverin vetë, i s'ko problem. Le të marrin edhe deputet s'do kemë, normalisht. 2014 ka pas 6-1 më duko ta? 2011 ka pas... 6-1, po. Po, 6-2-2014. Ka patët. Dhe, që du të them, kjo mund të keshë interpretohet, po e kam të sakt, mendoj. Shqiptarët e Macedonisë asë njerë nuk duhet vendosur në një paralele me shqiptarët në Malzi, me shqiptarët në Serbi dhe me serbët në Kosovë. Pse? Potenciali kvantitativ i shqiptarëve të Macedonisë është shtetë në ndërtim. Shtetë frumës. Po të njëtën ko është edhe shtetë shkatrim. Kjo pak është e randë kur thuhet. Më thënë, këtu kemi 2 milion njërës ku afërsisht 1 milionit janë shqiptarët. Pra kam potencial. Absolutisht. Edhe të shkatrimit, edhe të ndërtimit shtetit. Edhe të ndërtimit shtetit. Dhe kjo, mirë tha, zotnia, ndoshta kjo edhe ka qenë arsyeja kryesore që ne kemi ngel pa të drejta territoriale. Se plani ka qenë që ky shtet të funksionoj si shtet multietnik. Jo, multietnik dhe të funksionoj si një model eksperimentus brenda Balkanit si Belgjika, po them se Zvicra s'mund të thuj, se Zvicra është me aspekt territorial. Mirë po, ne duhet, pse e thash variantën më ekstreme? E kam ndjek fjalimin e presidentit Serbis, atë, shka bëjnë një manifestim ata për ngjarjet e Marsit në Kosovë, që i quajnë pogroma. Patriarhi ishte, Vučići dhe Dodik. Fjalimin e kishte të mirë, shkruajtun, po jashtë fjalimit, fjalë që i tha, flitëshin të vërtetën. Ai shajti kretë botën Amerikën, NATO, neve shqiptarëve, që anë a keni bo, dhe gjitha i dim, po ne e tha presin momentet tona. U bo për te 60-40, që shtanë të dhe? Për e zërë më ndërë. Që une, si precis që, 34 minuta, zotë i thatë që i ka full. 34 minuta. Bashmëne. Kjo e pandeshë. Bashmëne. Ti bon diskriminim njerë, në kisil, anë me të bura, ti Kosovë, me gjitha to, javë lejti se zotëriu tha një lajmë të mirë. Dha një lajmë interesant besoj, që do jetë pjesë e një koalicionit tjetër për balat ti Vlenit. Je bu si Kassandra. Si Kassandra. Që për i qëllën? Ja, ja, të lutëm. Me dëgja. Jo, ideja është profetike ishte ajo deklaratë. Mos, të lutëm se të me fërës. Jo, është ka diku, ma. Shëmaj, gjithë me për të kësë janë misë në gushë, gjithë me më ka shojtë për nërbrejme. Ne jemi aty. Ti mështë më qitë mos sekuencët kaluarës. Ata jenë në një fushat tjetër, në një moment tjetër të Macedonisë aso kohë. Ta shemë në një moment tjetër. A nëse do në të dishë mëndimin tim personal, une jam lumë janë edhe jam kanunorë. Bjesh kaluë, buris luë. Por unë jam analistë, unë nuk kam parti, du të më koptojsh. Qa vë do më thonë me këtë? Qa vë do më thonë, kush po lumë, pra? Më keqë koptojnë tim, une të mështë më të Ma e rëndësishme e lejtë... Me pëtëkën është në ato nuk me pëtëkën. Ishte shakarë. Bukë rasonët ishte që
PDSH-ja do jeste pjesë Maliu, ndoshta mund të jetë edhe zoti Haranit Hoxha tha do jeste nga e hanë. Jo, do jetë sigurt. Po, ndoshta edhe zoti Sela. Cila është e mira e kësaj? Po, bota shqiptare në Maqedoni po bëhet në dy bloqe. Një blok i Vlenit që ideja e tyre është e lezushme, ata kanë marrë rrugë, janë në paranegocim me partinë më të madhe Maqedonë opozitare VMRO. Pa e sigur që se bën një jetën bëtë ija? Ata i kanë darë dhe postët krejt, e kanë bë planin krejt. Kjo është informacion apo analizë? Po, po, edhe informacion apo analizë, kjo është krejt korekte brenda lojës politike që ndodhë ku ka sistem parlamentar. Por ata, pra, ju keni informacion që ata, po, i kanë, pra, Vleni i kanë darë. Ata dojnë me nëzirë me i kap 6-7 deputet nështë i kapin edhe ata shkojnë. Por, ma e rëndësishmja, nëse bloku tjetër, shqiptar, që i prim bashkimi demokratik, ku është bashkangjitur edhe zoti Zejdi, zoti Thashi sonte që tha lajmin, zoti Sela me sigurisim as gjitha gjasave nëse dëndodhe dhe kjo, nëse ki blok e prodhon një rezultat e rrëth 20 deputet bashkë këto, pra ju këto përthoni që i fitojnë 20 deputet, këto, me këtë lajmin e këti edhe të zotit Sela, nëse aderon këtë blok, unë ishë figur që e kapi 20. U me ndoj ma shonë 25. Jo. 25. I kam edhe numërat, po të interesojë, po, ja, ka një, ka një. Ose pas ta e lëshojnë vedo në mas gjedhjeve, kështë që më mirë të regonë të këtë mua modest, profesor. Të regonë mua modest. Të lutëm. Zotëriu që kemi këtu, ka pagu të shmimin më të matë, nëse dikush më në bëje memoare, politike, që ka dhe me thonë me të sulmu këtë subjektet, këtë shërbimit, këtë armisht e botës shqiptare, në Maqedonisë, po dalë ma gjo, ki mund të këtë rëfimin më interesant. Partia Demokratike Shqiptare është partia, është jo e parë, është PPD-ja, po këto janë qenë themelim, di vite mrapa kanë dalë, pri PPD-s, dhe kanë mojt bajrakun e rezistencës, dhe kanë kaluar kalvarin e vuqës të Kosovës, që ka qenë koalicion një kontribut, jashtë zakonshëm e mbati partisë të tyre. Një nga meritat më të mëdhat partisë të tyre i merë dhe cila është, që Maqedonia ka hapë koridor, asë ka një kryeministër i VMRO-s, për ironinë e fatit, hapi koridor toksor që trupat e NATO-s kalonin nga për Maqedoni, që ka qenë një nga lajmet më të mira për Kosovën, dhe Kosova e din këtë gjë. Po fati keq më ndej, ngjarjet e mas luftës, një fuqi e madhe politike e zotit Ameti, që tani po dil që ka qenë pa gabimtëm, ke mund të atë, ti mund të kesh faj, unë më ndihem keq, për zdo të atë kalim në personale, është një dami madhë që një partije madhe, si PDSH-ja, e strukturuar cep-em-cep Maqedonisë, duke qëndruar në opozit thellë, duke u luftuar nga këtë anës, u parcializua, nuk nisa mund të ketë faj, zotit Thaçin këtë, po fajtorët matë më dhej për mu janë, këto të copa që dalin tash, si zotit Taravari që shkuputë që e braktisë partijën e vetë, dhe që hinë një koalicion spektakular, i cili nuk e ditë që ka kërkonë, ndryshimin që e kërkojnë ato, e theme përgjithësisht morale, edhe urrit të gabojnë në profecin time. Nëse ato e rritin zhivën dhe insistojnë ma shumë se këto që e kam bo koalicionin për ndryshimit kushtetuse, dorën zemër, zotit thotë që i përpara, une mrapa Aliut i treti, në resht, do shkem dhe orëm halalit qoftë, se do një me abo një shërbim të mathë Republikës Maqedonisë në radhë pa. Vëtëm që njerëzit të cilët i kam pasur në studio, edhe nga opozita, a thonë që po, ne jemi për ndryshime kushtetuese dhe nuk bëjmë... Do të shofim, do të matim, e kemi një thonë një lekë. Do të shofim, do të matim. O miru, në poplas... Do të shofim këtë punë. Ata thuaj ndryshe, ne jemi të bëjmë një herë qeveri me 61, për kushtetutën duhet 80 vota. Nuk është e njëjtë. Kushtzimi janë fillim, bërja e qeveris bëhet nëse kemi marveshë për ndryshime. Edhe tre fjalit lutëm, për partin aktuale, opozitare, partin në pushtet. Lësë dëmën që është në koalicion me zotin Ameti ende. Ato kam pagujt një të shimë të mathë politik, am për hirtë vërtetës, ja kam bo një favor të mathë Republikës Maqedonisë, gjithë qytetarë Maqedonisë, por partinë e kanë dëmtuar. Ato në 2017 e kanë negocuar marveshën me Bulgarinë që dëmë të kalojmë në tani, që qëtë marveshën e fëqinësisë së mirë, dhe një vit mrapa, një marveshën historike me Greqinë, ku edhe partia zotit Thaçi ka votuar në qatë, edhe është një nga shembujt më të mirë të votës shqiptare, 20 vota në parlament e bën një ndryshim historik dhe ofruan siguri për çdo qytetar të Maqedonisë që të flenë në rahat. Sot Maqedonia është NATO, falë guximit të asaj partie që është pushtet
Zotit Ameti ma me shumë të pëtet, Zotit që kemi në studio këtu zotriun, dhe partive tjera opozitare... A mund të dopsohet roli shqiptarve? Si? A mund të dopsohet roli shqiptarve në rrasë përshat buta? Roli shqiptarve në Maqedoni asë njerë nuk ka mu dopsu, veç ka mu forcu, ma e men, veç ka mu forcu, është shqiptarët e Maqedonisë janë shimishi me kockën. Nuk ka Republikë të Maqedonisë pa faktorin shqiptarë. Bile-bile, garantus të suverenitetit, të integrimit, të reformave dhe të spirancës, vetëm ka përëndimi se s'ka alternativë, janë shqiptarët dhe të tjerët, ripërsërisë, dhe të tjerët, edhe pse të tjerët janë përka numri ma shumë. Ata mund të kenë dilema, ne s'kemi, ne një dhe veç një, dhe është vetëm ka përëndimi. Kjo është interes nacional për ne. Informacionet që i qënë të klasifikume, po e deklasifikojnë një informacion. 2015, ku ishë negociatet e randa, qeveria ishte në randje siper, dhe dy udhëheqësit Macedonë asësi zvinin në ujdi. Edhe unë në Zëllë Amerikë mi thonë për ndimorve se edhe sonë të kanë kohë dhe ne punën e parë që të të bëjmë do të shpalim zajednicën e komunave shqiptare. Po, kjo thuhet pak me aluzion. Do të shpallim bashkësinë e komunave shqiptarë, që në Maqedoni janë afërsisht 30, edhe ata komunat nuk janë si Zubin Potoki me 1300 sa ka. 100.000 banor. Gjua dhe tova 95.000. Ka qenë kërcënim? Jo kërcënim. Apo përtritur presionin? Sigurisht, atë që tha Nuriu që ne jemi garant për Maqedoninë se nuk lëshojmë pejë në rrugën drejt përëndimit. Po dule ta zgjedhin rrugën tjetër, por rruga tjetër është mbushur me konflikt. Sa i përket bashkëveprimit, qoftë opozitar po opozitar, mundun të kishtë hije shumë që një politikanë me shumë përvoj, mos t'jem likfidus apo përjashtus për opozitën. Sa që i kam thonë për adimujve e them prapë, bëdija, që ka boni me këtë kryeministrin shqiptar, ishte të prume e marketingut. Së dhe e këne ndëgjuhë, po ata mundësën me një televizion të themë, ka dalë, dhe, ka dalë. Kryeministri, u të pru se kryeministri u zgjodh për 26 deputetëve shqiptarë. 13 vetëm kanë qenë bëdhisë. 13 deputetë tjerë shqiptarë, jashtë kacafytjes politike, ditore, pa diskutim. Du të themë që po mos tishte, kjo qështja e vëmëros që krekoset me këtë politik në shekullin 21 antiperendimore që në senë është ndo njëherë është makëthi i gjithë politikanve arkiva, video 3 është gënjeshtër për shkak edhe mashtrim është se kjo nuk mund të ndodhë që të ketë kryeministër shqiptar Maqedonia? Jo, për shkak se Aliu me aftësitë edhe të limituara politike, me këtë ide, fillimisht nuk arrinë që të ndaj shopin për sheqerit. Fillimisht nuk arrinë të sqaroj se qëfar nocioni politik bërt me vete ai kryeministri i arshëm shqiptar. Nëse ai bërt me vete nocionin e integrimit, nëse ai nocion nënkupton krahasimin me kandidimin e presidentit Obama në Amerikë, është i gabuar, shkencërisht dhe politikisht. Se presidenti Obama nuk ishte kandidati njerëzve me ngjyrë, po ishte kandidati një partije politike. Qështja e dytë... Po thoni që po imitan Obamën? Ndoshta. Nuk e di, unë nuk e di si ka artë, kjo është skandalozë. Dhe ata të shqipnisë thunë për konsum elektoral, po unë me ndojë se kjo do t'i kushtoj shumë. Në anën tjetër, nëse Alia me ndonë me i bindë Macedonë për të votu për atë shqiptar, kjo nuk funksionon. E treta, kësi eksperimente kemi patur ne në Jugoslavi. Kryetari Republikës Federative të Jugoslavisë ka qenë shqiptar me një kohë, po e nuk arriti që ti realizoj qëllimet politike dhe nacionalet të shqiptarve. Nuk mund të ketë kryeministër shqiptar, keni thënë në 2020. President. Jo, për kryeministër. Për kryeministër. A regjia, se nuk u dëgjua... Ska lidhje, ska lidhje. Mirë, i komentojmë të dyjet. Okej. Të parën, unë të kisha qenë në vendin e Zotë Ahmetit dhe kisha kandidat për president shqiptar.
Është iluzion, po, është iluzion, është nuk fitor. Është maltretim elektoral. Unë mendoj se kjo ishte një taktikë e Zotit Ahmeti, apo një kurth politike për këta opozitarë të rrenshëm, se ata i dhanë vrapit se edhe ju bani kurthën, i dulën, dhe këta, dinë që ndodhi, tu të tentu me vu vetulla, i nxirën syt. Se atë natë kandidatë jonë, Bujar Osmani, do të akome i prapë. Jo një 2-1, po 3-1 do të amon kandidatën e tyne. E dëmtu në vetën. Talavari do të humë? Absolutisht, shumë thellë. Dhe le staj parashikë shumë pra prasikë? 3-1, 150.000 me 45.000, jo. Kur flasë, i kam numrat. Zotë e thasë, meja që lukë kësaj radhe, profetik me qenë, që këtu këtë i këto burat këtu, dark me kërkaleca ka me qitë. Nështë ja që lomë. Dark me kërkaleca. Jo, është shumë të gjohë mu. Që është e dytë? Mos zvi se i ki përgjigjës. Sa i përket kryeministri shqiptar, një dalim duhet të bëjmë. Fenomeni i kryeministrit Malzi, si që ishte zotit Dridan Abazovic, dhe fenomeni i kryeministrit, ministrit shqiptar, apo presidentit Maçanit, duhet daloj. Pse? Atje, shqiptarët janë në thoza, një pakicë ekstreme, që janë pjesë e matematikës zgjedhore të popullit shumicë. Ndërsa në Maqedoni, shqiptarët janë gati barabar me popullin tjetër, dhe si pas meje, në veçanë dhe platforma e PDSH-së dhe programi, që duhet realizohet me votat, votat si kam, ne duhet kultivojmë partneritetin me Maqedonasë. Qa du të temë? Më mirë një nën kushtetus që garanton të drejtat kolektive shqiptare, apo një liqë se sa një funksionar shqiptar që ofte dhe kryeministrë. Pa diskutim, simbolika është me veti. Vëtëm se qështja e një kryeministrë shqiptarë, ma që dhe një okon andër, nuk është që ka guxu me ndru dikush. Dikush të ndoj me... Prapë është simbolikë. Prapë është simbolik. Po, a që fështirë ka qërë realizimi kësa e simbolik, e sa që asë njësë kënë besu, asë njësë kënë besu, kur është thanë. Tash posë fakt, po në më thonë, tash pasi që ka ndodhë, po duke të letë, po pare se me ndodhë, duke e pa mundë. Ashtu. E dhe kjo s'ka të bëjë veç me simboliken, po me largimin e barierës psikologjike në Shqiptarë, në Maqedoni. Kjo është marë nësishme se një rrugë shtrume, se një ndërtes. Ka të bëjmë me mësit, ka të bëjmë me mënyrën që shmëndon në shqiptarë Maqedoninë. Unë s'kësha pas dëshirë me i pas shqiptarë Maqedoninë të ranë kurthin që kanë rrash shqiptarët e Kosovës. Për faktin që disa parti politike, hajde po thonë PDK-ja dhe LDK-ja për një kohë gjatë mbajtën pushtetin, edhe tensione vazhdushëm që jep ke levizjave të vendosje, shqiptarën Kosovë harrun me i pas suksese si suksese, edhe përshka këtë, si me thonë, rrethanave personale, kriju një farë ideje si kur asë gjësë pëndohë, dhe së është të vërtet, neve në udesh me humë që ka keshim, me ardi kur si levizja vetë vendosje, për me kuptu sa atë fështira është një njoje, një antarësim ndërkomtar, edhe për me kuptu që pavarësia ka qenë luft edhe sukses politik, jo një domës dëshmëri e kohës e ardhën në ashtu letësisht. Njejtë edhe në Maqedonisë, kësha pas dëshirë me i pas shqiptartë, tu përhum pas një ideje, korupcioni, gropa në rrugë, e me harru për sukseset e mdhaja që i kam pas që to 20 vjetë. Paramendojni, është shumë e vërtet që në jetën e përdesh me këto mund me t'inglu si probleme, po këtoj qështje luksi, kur ty t'pengën shqipja e folu një dur, para 20 vjetë, jo e dene, shqipja ka qenë problem me u folë. Ta është i paramendojnë që farë diferencë e madhe. Në histori, 20 vite, jënë shumë pak në transformimin e vet idesë shqiptarit për vetët në Maqedoni. A është ashtu? Kështu që do forca politike që ja kam pru shqiptarët Maqedonisë, që sukses, kështë qenë jashtë zakonisht e dhemshme me hupe i disa forcave tjera politike, të cilat, kretë shka kanë me folë është, ne si jelë ndryshim, e më pastaj kër i pytë për specifikën e ndryshimit, flasim për rrugë të shtrume jo njërdur, për objekte të ndërtume me kualitet jo ndur. Edhe menoj që, si me dhona dhe kontributi jam individual, arsua pëse marrë pjesë në këtë emision, edhe emisioni që këto është me tentu me japë zanin tim në qëtë drejtim. Shqiptarët sëtë jënë nën sankcione nga barësia ndërkomtare, e pa imaginush me maherë. Në Kosovë e këtë jemi? E pa në Kosovë, sot në Kosovë jemi nën sankcione, e pa imaginush me maherë. Po,
ishe i paqartë. Po. Ça du të them? Un jam koalicion se, me pastaj me fjalën me e BDI mandej Kosovën ndarës. Po BDI unë s'bën. Se ka shumë rëndësi kjo. BDI s'bën kur. Jo, jo, edhe po të jemi, diçka tjetër du të them se nuk jam i qartë unë, s'ke fajti. Po. Diçka tjetër du të them. Un asnjëherë s'do të jem i kënaqur kur të jem koalicion, them jo. Pse? Kjo simbolike e kryeministit është provuar në kohën time në vitin 98 kur ka marrë dhe dinuri. Nashalnikin e milicis me vun shqiptarën të tovë ishte halo maron se sa kryeministit. Janë të gjonat që kanë ndodhë. Dhe nuk janë për logikën likfidu se kreta ato për parë që ka mbohu një sen nuk vlejë. Por nuk jam edhe për romantizmin e tepruar. Po, po, të kuptoj. Pse? Na kushton e paguim shtrejt. Apo më drejt. Besoj ju së më kështë kuptoni, kam shpresë edhe opinioni. Po, ali, thashma, gjuna, dhe da shtot, lësë dë mësë, për bes, po. Se 40 deputet, lësë dë mësë, Macedonas, kanë votu që të zgjidhet kryeministi shqiptar. Shqiptar. E jërë zakonqë. Flas për një taktik politike që shpesh herë duhet me i blej për slavve. Po. Se në momentin që ne japim se ky kryeministi i tanishëm, unë do vazhdoj të them simbolik. Do vazhdoj të them se ka djem shumë matë mirë se Talati. Po është e arritura me ma dhe këto vite, më falë. Unë mendoj, pala do delë kështu, unë mendoj se ki kryeministin ma pak edhe një vjetë e gjysë do tjetë, dy. Shky. A dhim se? Se para... Pa diskutim. Unë parasho ngecje të formimit të institucioneve pas të rëzgjedeve. Sa të doj vlenja, po vlenja, po vëmruje, sa të doj letë tentojnë të bëjnë qeveri, ka një dig tjetër, një barjer tjetër, një munges tolerance nga përëndimore që s'lejojnë kryojnë qeveri e cila shtynë mas procesin. Dhe në këto negociata e sipër, ku nuk do të mund ngritë qeveria, do të vazhdoj këj. Në mushkulej, po i vjen që faktori asin Kosovë dhe këtu është shumë i rëndësishëm që nuk lejon proceset më këtu mëra. Jo, natyrisht, ne e dim që ka ndonë Maqedoninë, ne e dim, po them, sakrificën, po përmend profesori për edhe çështjen e Greqisë, marrëveshjes me Greqinë dhe gjithë, domethënë ato për nime kanë qenë sakrifica që ka bërë Maqedonia. Është çështje tjetër sa jam lërsu. Po nëse dëmoja ka psu. Është çështje tjetër sa këto janë lërsu. Veprime jo popullore. Sa jam lërsu këto nga Bashkimi Evropian, po gjithmonë vendimet e vështira janë jo popullore. Gjithmonë janë jo popullore. Kështu kanë me qenë edhe në Kosovë, kurdo që ndodhen, ose kanë ato që kanë ndodhur në Kosovë kanë qenë jo popullore. Edhe është normale që të ketë situata të tilla, domethënë që vijnë. Po e thash, Maqedonia është një udhkryq, do të jetë në udhkryq. Edhe kjo është shumë e rëndësishme pastaj se si do të cilët faktori shqiptar në këtë rast. Unë nuk jam, është shumë mirë që ka diversitet mbrana politikës shqiptare. Absolutisht, pse duhet të jenë, nuk jam që të jenë gjithë shqiptarët në një blok kundër ku diçka të fitojmë edhe ne të shkojmë ashtu të them verbresht pas fituesit Maqedonas. Nuk jam për këtë. Shumë mirë që ka, absolutisht. Në fituar nesër duhet të ketë opozitë. Pikrisht, pra ka më pas opozitë, domethënë jam absolutisht me këtë logjik. Por desh normal se domethënë u përmend këtu edhe ato ndikime që mundën marrë nga lindja, Rusia, Putini etj. Edhe me ndërlidh pak me Kosovën edhe me ndoshta me hinë këtë pjesën e përpjekje për ndikim të nëzirët Maqedoninë nga Kosova. Okay. Për shkak se Zoti Thaqi, sa di unë, ka një qëndrim se Albin Kurti nuk e përkra partit këto opozitarët në Maqedoni, po këto përpiqen që ta tërheqin Kurtin dhe ta bëjnë pjesë fushatës të tyre, nëse nuk gabojnë, nëse jam i qartë, edhe pse nuk ju citova, po ju parafrazova. Po e kam këtë bindje. Po, po, nuk jam bashkë sigurt. Domethënë kjo është bindja e juaj. Dhe po ashtu Zoti Thaqi keni thonë se ndoshta edhe me këtë logjik pastaj që të përkrahjes nga Zoti Kurti mos po implikohet edhe shteti i Kosovës në përkrahjen e kësaj rryme që ndërlidhet me ndikimin e mundshëm nga lindja, apo jo? Jo. A mundu me alabru pak ma shumë këtë shështje? Jo. Por shkak se nëse Albin Kurti, kushtimisht thëmë, i përkrah, e po e dim që i përkrah, dhe më thëmë për shkak se në listën e këti koalicionit tjetër, do të ketë edhe kandidat të levizjes vetëvendosje, që është me bo dalimin mes Albin Kurti dhe shtetit Kosovës, se nuk për ndërhynë zgjatë Maqedoni, a mundët më bo këj dalim, që është e në jo? Këtu, unë kam dëshirë që ndodhë këj dalim. E thashtë si në gjithëm shakao me nërinë. Vërtet ka që nështu, disat PDK-s
e kanë ndesë ma shumë Alia Mehdi, disa kanë qenë miq të afërt, tajrë kanë folë mirë, takës, kështu, kjo është një normalitet. Mirë, por nuk kanë marë pjesë në zgjedhje. Kur, kaq? PDK, AK, e LM institucionet, nuk kanë marë anë në proces zgjedhor në Macedoni. Salim Berisha o ardh, që më thoa që o ardh në të vimë zgjedhje. Jo, jo. Jo? Jo, jo. Pozit, ashim, në zgjedhje, jo. Jo, kur. Edhe ashim thoa që zdo herë që ndoshta në herë ardhë para zgjedhjeve, nasa jo të njëtin minut ka taku mu e zotin Ameti, po të mbrenda një ore, njëtën orë. Ka qenë shumë kujdesh. Jo, jo, nuk është edhe të. Nuk është... Në anën tjetër, unë mendoj se kryeministri i Kosovës, po të a bëj këtë, duhet të a bëj publikisht. Nuk ka asgjë. Mirë po, do të ketë kundër përgjigje. Më vjen keq. Kundër përgjigje nga kush? Prej nesh të neve nuk na përkra. Duhet ta thot. Le ta thot që i përkra. Zoti Kurti është duke u involvuar në radhë parë me vëjen, se kam vlen, me zotin Gjoku që ka këshilltar, se kam sikret ta them, unë kam sikret. Me të tjerë, mos ta them Kosovën, për Kosovën mos ta them. Do të bëkë dallimin Kurti me Kosovën. Po, do aty që aty do të patur. Jashtë zakonisht kujdes shumë të madh. Por është me gjuhë diplomatike, me gjuhë... Jo, nuk do foli dhe sqaroj tash. Në takimin që kanë qenë Shkup, kanë qenë gjithë në tavolinë. Edhe një ndër analistë dhe mundu të më shpjegojë mua çka ka ndodhur në tavolinë. Unë e di se kam pas njerëzit, ka qenë Alia aty, unë s'kam qenë, nuk kanë qenë njerëzit. Dhe Vučići me sarkazëm, ka bërë një lëvdat për Alia Metin, të i qumë mesazh Kurtit se ti s'ke shansë, që shi kumbrin puna, s'ki shansë të fitosh në Macedoni. Ata e përthe ndryshe. Shife kumbrin puna. Involvimi, zotë Mushkolla, i qeverisë Kosovës dhe i kryeministrit, është i damshëm për vetë Kosovën, jo për mu. Faktisht kjo. Jo, Albini, kush do e letë vijën, unë dalë zgjedhje me fitu, normalitet. I përdori gjitha mënyrat e lejushme demokratike për me fitu. A i jep kontribut, a dhe nëse dhe me thonë kjo. Nëse Albin Kurti jep zorë dherin funda, të arvin këtu edhe PDK-ja, vinë edhe Partia Socialiste, vinë edhe Dirama, vinë edhe neve në vendosin atë kuror që na e qëndisin slavët që një 100 vjetë të fundit. Se këto i kanë qëllimet atje ku, a ne u themi qëllimi jo... Nuk është hera parë që vetë vendosja përfshijet në zgjedhje. Po, nuk është hera parë që vetë vendosja përfshijet në zgjedhje. Po, të ne në Macedonia përfshijet dhe përpomarë. Po, ideja vetë vendosja... Ishtë njëri të shoqë. Po, ja, në vëmë vjallin. Ja, si profesori të akon. Si profesori të akon. Po, levizja për një të përfshi të kaluara. Mos duket se unë kam frikë që të flasë. Mu nuk du të flasë për politikën e mbrendshme të Kosovës. Se vinë sikur me marë anë. Unë ma shumë, këtë botë e dinë, raportet i kam me partijë që kanë dalë për luftë. Me PDK-n, AK-n me të tjere. Dë njënin se du, a i së mdonë kjo s'ka lidhje. Po të donë Kosova një sugjerim për e mehe. Një sugjerim. Unë i sugjeroj kryeministit Kosovës. Kuptoj se politika momentale që funksionon në botë është kjo. Çdo kompromis i refuzuar me kokë forci nën kupton se do të ballafaqohesh me kompromis ende më të keq. Çdo marrëveshje, e them nga përvojë, nuk e them pi librave, çdo marrëveshje që ofrohet nga aleatët tonë, refuzohet me kënaqësi, marrëveshja tjetër do të jetë edhe më e keqe. Me kompetenca e lëkotive. Sa i përket, kjo është atë temë, shumë e rrë. Vidom 15. Pas zgjedhjeve. Regjia, vidom 15. Shumë e rrë. Vizat vendosin nuk është regjistruar në Macedoninë e Veriut. Ne kemi aktivist, kemi edhe zyrtar të subjektit tonë politik në Kosovë, që vinë nga Macedonia e Veriut, mirë po këtu nuk kemi qendër të vetëvendosjes formalisht regjistruar, andaj edhe ne si lëvizje vetëvendosje nuk është se marrim pjesë këtu. Kryeministri Kurti thotë që nuk jemi duke marrë pjesë. Nuk zoti thotë që nuk e bën gabimin e Shqipnisë. Do më thonë Albin Kurti se bën gabimin e Shqipnisë. Atje u regjistru,
mor pjesë në zgjedhje pse i debakël. Ktu ka zgjedhur në mënyrë tjetër pak më të tërthor duke vendosur njerëz në listat. Në listat e përbes 1370. 300 diçka e di se i ka marr. Ktu ka zgjedhur në mënyrë tjetër të tërthor në mënyrë që të bëhet pjesë e koalicionit opozitor. Nuk e di për zotin Ahmeti, un them sinqerisht. Kan thon para 3 muaj prapë për sërish. Nuk ka frikë. Le ti pështet, në dal publik, po do të merr kundër përgjigje. Nuk guxon. Jo, jo. Do të merë kundër përgjigje. Për me e së di për zëtë amit dhe pa jo. Që ka qenë antari partistoj, a mund tje se Bartas i gjithë... Zoti Qoku, që ka qenë dikur antari partis... Që është shëntari Zotit Kurti, tash? Ishtë deputeti partistuaj, Zoti Thaci. A besoni sa i ka kapacitet të ngrite infrastrukturën e vetëvendosjes në Maqedoni? Absolutisht. A mundet Zoti Qoku tje se koordinatori i këtine partive vogla? Absolutisht. Do të këthejme kundër pyetje. Vërtet me ndoni se unë dhe Zoti Ahmeti nuk kemi miq brenda në vetë vendosje. Vërtet me ndoni se nuk kemi miq destruksion brenda. Kënde keni miq? Kënde keni miq? Kënde keni miq? Kënde keni miq? Po, s'dumë e emë. Kënde keni miq? Kënde keni miq? Po, edhe nëse keni miq i paske dëpt të këse, apo i lejën kurti pra për moro. Jo, s'dumë bëjmë destruksion. Nëse se kanë shqetësim mërë. Jo, se kemi shqetësimi dhe s'du bëjmë destruksion. Se kur në isë me folka e prapa, se cili ka lafet e veta ka e prapa. Se thot, po mirë këta, a keni marë mësim pe aty në atje që i dhanë kishave, manastirave, tokën e Kosovës, e vini këtu, këta të fitojnë të japin tokët e gjamite, dua japin Turqisa. Nuk e preferoj këtë nga tre, se kjo nuk na shërben asë një në spalë. Dhe fund, me dojë sa aty kishte zëtë Mushkolli. Vetëm i japim argumente Rusis dhe Serbis për ndërhyrje të lëshme në Kosovë dhe në Balkan. Dhe unë vazhdoj të qëndroj, e di se pjesa me madhe opinionit nuk pajtohet, në tezat e mija, Serbia punë s'ka me Kosovën. E ka kry punë, e di se ka humë për gjithmonë. Serbia është e koncentrum, duket subjektive, si pas me e sa i njo punët, Maqedoni, Malzi dhe në Bosnjë. Dhe do të shihni, i shala nuk shkon lufta ka e prapa në Ukrajinë, do me thonë tecin rust për para, implikimet e Serbis do të rriten në këtë drejtim. Që po them Kosovë jo? Se në Kosovë e provoja i me rastin e Banjskës dhe e mati tolerancën e bashkësisë ndërkombëtare. Dhe mori përgjigjen e merituar. Pra Vučićit si intereson Kosova? E din se e ka të humbur. Absolutisht. Lirem, dhe s'ka treka, Rusia, s'ka tokë, s'ka këfantum. Falë, veshë dhe ishte interesante. Vishë një fjali. Shumë pak njerës e dinë se në Malzi, kryetari partijë sërbe u bë kryetari parlamentit dhe partija nuk hynin qeveri, po tash janë të hynin qeveri. Shumë pak njerës e dinë se Dodiku flet komplet shka i thotë Vučići. Mendojnë njërëzit tonë që nuk e djekë, për. Po, e para punës për kjo në mëth debat tjetër, Serbia është interesume për Kosovën edhe sukseshëm e ka fitu një autonomi territoriale, e cila si strukturë organizative është edhe si pas ekspertve, që të e këtu e Enver Hasani, një osi maj mirë i kushtetutës së Kosovës, për nga nivelli i kompetencave, kushtetutë a Kosovës dalën pak me kushtetutën potenciale që do të aket asociacioni komuna me shumit serbe. Edhe kjo është një fitore shumë e madhe e Serbis në rrethanën e humbjes totale që e ka pasë në Kosovë. Kështu që edhe nëse najherë i ka humbë apetitet, tash që ka një gjallë me sukseset e fundit. Tu e pasë për asyrë që dhe ashtë në maherët, faktin që Kosova sot është në sankcionën ndërkomtare edhe gjithashtu me raporte jarëzakonisht të dëmtume të Kryeministrit Kosovës Albin Kurti me faktorët relevant Amerikanë, Evropian që merën me Balkanin. Plotësisht me ju, saksisht dhe sështoj asë një presje, unë e thash në stërështëve, po të atëm tërështë, dhe Enver Hasani, unë si politikan. Mendoj se... Jo e thash si referenza, ajo është për mu pa, dhe më dhjën ekspertizë për me kuptu fuqinë asociacionit. Mendoj se politikan shqiptar, apo opinioni kosovar, që mendon se Zajdnica nuk do të ketë kompetencat forta ekzekutive, ose intereson pushteti, ose se kuptoj. Fatë këtë si. Ose intereson Zajdnica, edhe për këtë që është. A bërme shta, se më duhet me përfundu me një pytje. Arsyeja pse Albin Kurti nuk përfshihet më zyrtarisht, se ai formalisht
të, si më thonë, de facto po përfshihet, po pse nuk përfshihet de jure, është pengesa që vetë shteti Maqedonisë e ka, nuk mundesh me regjistru parti. E para, e dyta, ai nuk është as pak i sigurt se mundet me pas sukses Maqedoni. Kjo është një matje e ujnave. Nëse ish përfshi ma direkt, edhe humbja i kish godit ma direkt ato. Pra ndaj e ka zhjet një form të përfshiet për mes disa personave jo shumë përgjeshen politikisht, që është kë koalicioni Flen, edhe... Pra ti për i thup me fë? Flen, po dhe flen. So, une nuk... Flen, jo, flen, po, flen. Ata e kanë të pa mundun me... Nëse do të bëjgara më stuj Flen, atëre forë si flasëm e në Maqedoni, të e kanë shprej shumë vlon. Këpëton fjalla vlon. Së vlon atë vazhjo. Jo, ose thu fol tamam se ka vlen se këto e bëra me cinizëm, më them duke. Po flen, me cinizëm po them, do flen në sensin që nuk ka aty kur fare aktiviteti politik. Politikisht ai është koalicion që flen, po me potencial shumë të madh të dëmit që mund të më shkaktu. Mos të bëj digresione shumë se po duam të përfundojmë një pyetje, se po më intereson psikologjia votuesit shqiptar në Maqedoni. Nëse i marrim statistikat, si ka me vetë sot, mund të më shpalosme në ditë tjetër, edhe në rrugtimin evropian, Maqedonia është më përpara se Kosova. Gjithashtu, edhe në zhvillim ekonomik, Maqedonia është më përpara se Kosova. Nuk ekziston asnjë statistik, përveç më duket liria e medjave, që Kosova e te i kalon Maqedoninë. E vërtet, ndik. Tash, që është e mundun që me gjitha të, se du edhe qëtata thë mërmal. Vetë opozita, në Maqedoni i ka bëhet disa sondazhe, edhe del që vetë vendosja po të marrë pjesë në zgjedhje, si e vetme, fiton maksimalisht një deputet. Kush e ka bëhet? Kush e ka bëhet sondazh? Por, tash të regoj. Vetë opozita, vetë opozita. Vetë opozita, që të pyti nëse ki raporte, t'i japin edhe e shë. Po, Albin Kurti si politikan individual, favorizohet shumë me shqiptarët në Maqedoni. Pra figura ati është shumë e pëlqyeshme në Maqedoni. Vetë vendosja si parti, maksimalisht e kishë marrë një deputet. Po po më interesojnë psikologjia e votuesit shqiptar, çka po mendon? Shau, nëse e ballafaqon shqiptarin e Maqedonisë me fakte, edhe ja dëshmon që Maqedonia si shtet po thuaj se në të gjitha parametrat performon më mirë se Kosova. Atëherë, çka e bën votuesin Maqedoni me e kriju një ide ma serioze rrëth këti koalicionit opozitar për shkak se për mbështetën nga Albin Kurti. Shpresoj se isha i qartë. Ku është nuanca Kurti që e bën ma serioze atë loj koalicionit opozitar? Është një simpati e krijuar me të drejt për para 3-4 viteve që opozita arriti t'i fitoj partit në pushtet vetë. Vetëm këtë. Asgjë tjetër. Hapi i dytë. Nëse dikush ka infrastruktur të shqiptarë të Maqedonisë, janë Hashim Thaçi dhe Ramush Haradinaj. Të tjerët nuk kanë infrastruktur. Bëse e keni qanë për çka flasë. Flasë për jo individuale, për një infrastruktur për ilegalitetit të ish Jugoslavisë. Njerës, konkret, individ. E treta, po insistoj se është gabim. Gjërat do të sqarohen, nuk do të ngjel mjegull. Unë mendoj se partia e shqiptarëve që janë pushtet Shqipnin, Kosovë dhe në Maqedoni, duhet e duhen se duhen njën e tjetërën pëse janë qeverisje të kenë një afërsi të jashtë zakonshme. Ju lutëm, si e spigoni ju, vetë vendosja bën takim zyrtar në Prishtinë me udhëheqësinë e LSDM-s, takim zyrtar, parti që është në qeverisje të vendit, këndej kise silet me opozitarizm ndaj partive shqiptare të cilat janë në qeverisje të vendit. Se di ajo vizita është këthuj edhe në Shkup. Këtu, më pastaj, bashkan gjitën edhe ajo që tha zoti Mushkole. 80% këta këtu e bëjnë, e mbulojnë veten me vetëvendosjen me, po themë, ne jemi në gjysë rrugës, unë preferoj jo implikim të partijve politike, këtu individuale, po shkaje, përkrahët, dike, ndaj, dike, iqë demokraci, se kjo më pastaj do të na kthej në fenomenin e turmës dhe e keqja me e madhe do të kesh përdorin armisë dhe kundërshtarët tërë. Sa i përket rezultatet besoni, asë sigurisht, zotja Meti e banë barë dhe përgjithsin kryesore, përfitore,
Ama hiç s'kam vrejt as një shqetsim. Asta e për debalansim të rezultatet. Për bes, jo. Se po t'ishte debalansim e rezultatet, edhe ne du thëshme misve t'mi, edhe Zotit Ahmedit, hajde një, disa janë ata për Kosove. Me mija. Hajde një në tubim me jep një deklarata, për se bëjmë atë, se nuk është momenti, nuk është koha. Thjesht, po përsëris edhe një herë që më stu njëzit se ikë për të folë për Kosovën, unë mendoj se Zajnica që vjen tash si propozim spranohet tjetra, është iluzion kush mendon se do të këtë Zajnic pa kompetencat forta, se di, a ekzekutive, apo autonomoshe, që i thujnë, se janë lëshu trenat që kanë kalu për para. Dhe mendoj se kotë bëhemi, për mu ka qenë e pas pjegushme. Zote Ameti dalon për me, jo, që është ai maj mire, maj urt, pa e duron më shumë. Unë e them minë herë. Unë, që shkonë kjo për? Shkonë për, vetë vendosja ta kotë me lësë dëmën në Prishtinë, delegacione zyrtare. Të në qëpërë si bënë ftesë zyrtare. Katastrofë! Lutem, asë shumë intereson kush qëfar partijë është, po s'ka lezet, nuk ka hje, mos e respektim total institucioneve, të cilat nuk buren për meje, buren për ati i votusit. Për votusit i cili ja ka dhënë legitimitetin për me drejtu institucionet. Për shumë e keqë, shumë e keqë. Për mua. Pyetje deshe. Zoti Thaçi, ke ishte leximim që e thash më përpara, ke i tha... Pas ke lajmë, si ti patë një lajmë shumë interesant për audiencen e ndërumet. Unë e kom edhe një pytje në rrasë ndalimi të lajmi për punën e koalicionit. Po. A u dhesh një grup kriminal, a Ali Ameti, që shkeni thënë në 2020? Në... Të kjetër sen, të kjetër sen. Po ti për koalicion ti e që të... Me konë si ti nuk përgjigjem, dhe gjëmë... Në pytin edhe për zjadimin. O, me ndru. Vito 2. 7 vëmë? Ali Ameti, jo kjo e interesant. Unë kur zdo të bëjmë Ali Ameti? A kuptoni ju? Unë e lëgaris... Unë të sugjeroj më suprisht me të si du është i ati, vajtë të du ati. Ali Ameti është udhëheqës i një grupi kriminal që i kanë terrorizu shqiptarët e Maqedonisë 18 vite. Kur kanë arritë gjithë kënë të agjëzojnë edhe të afriksojnë, kanë deshtë edhe mund të më likfidojnë fizikisht. Dhe ky, Zekazeja është ashtu, dhe ky, Zekazeja i Ali Ametit, shiku e Ali Ametit, e din fort mirë, se një ndër drejtuset ma transition të Kosovës, u ka thonë se po e shkelni këtë vi, do të merë fund gjithë shka. Ali Ameti, 18 vite i terrorizon shqiptarët e Maqedonisë, dhe unë s'kam asgjë të përbashkët me te. Po, PD-ja është një strukturë politike cila ka dalë nga një geril ushtarake. Transformimi i PD-s ka ndodhë drejtë respektimit proceseve demokratike dhe jetës politike. Se dikush do thot tash, ti tash e pranon fitoren e PD-s ndaj të tjerëve, ndërsa ndaj teje nuk e pranësh. Kam fakte dhe argumente. Ky fjalorë, dhe kjo qasje ime ndaj tyre ka qenë në kohën kur rezultatet zgjedhore në zonat caktume mund vishin 18.000. Edhe aty nuk ishte zot që i del balë ati rezultate. Më tonë ishte një rezultate manipulu. 3-4 zgjedhët e fundit, BDI-a këta konkurent që sot dhe quin vetën konkurent BDI-s, nasë një vend votim nuk i kanë zirë me rezultat me zero, po kanë pas një votë të konsoliduar. Në anën tjetër, prapë do e përsëris edhe njëherë, kur jam opozitar, unë luftoj deri në fund. Opozitarës lufton deri në fund, jo për burni, po o ka frigo është i shitur. Edhe me këgju, zotë i thoa që? Absolutisht. Se ndryshet të institutës. A keni ndru mandje tash? Jo, tash të thëmë të... Pse mos me besu tash se vinë zgjedhët edhe ju vinë prapë rezultatet 18.000? Jo. Prapë ju vjedhin votat? Jo, tash jemi në koalicion dhe themë... Me këtë mënyrë, me këtë qase, që kam pasur në luftë politike kunder BDI-s,
Ne njëtën qasje do të kemë pesonte pro koalicionit që jam me bëdi. Nuk hi me lujtu. Edhe 20.000 pesonte, se cilin që do të takoj, i them unë kam hynë këtë betejë politike besa besë deri në fund që të gjithë bashku të fitojmë. Si do të mjë besu? Dhe, po, për shkak se në karjerën time kaksi mbajtje fjale qoftë për të keqa dhe për të mirë. Dhe e fundit, a dini si është rëmarë, të është së me dënuar, përse, se ju të shumë, më thoni mu. Jo, jo, të lutëm. Një pjesë e opinionit... O ka trash në kura që shumë sa mos i dënuar. Një pjesë e opinionit, sidomos disa gazetarë kanë dëshirë që me i krasu kontekstet, nuk unë gjojnë. Kjo mua, dhe nësë në gjojnë, në geni kapë fotografi, dikun në midis të verës, 40 gradë temperatura, i pa këpucë, me një majtë shkurt, edhe ma keni mundu tash 30 gradë minus me borë, më thoni pëse je vesh kështu. Tjetër kohë ka qenë, tjetër kontekst. Po këtë, Alia, edhe për ju në zenë, edhe për ju fëtof juve. Ja, ja. Ermat. Êshtë... Po, lirim edhe me përdoj për mbyllë me profesorë. Për mu është shumë rëndësishme... Pra po the... Edhe më falë, një fjellin. Se më kalon shumë shpejt, duke se e them rasisht. Për një ish geril, ta transformosh në një organizatë politike, është shumë rëndë dhe shumë vështirë. Kush ka dhënë kontribut? Sigurisht Zoti Ahmeti, po edhe unë shumë. Me gjithë këtë fjalor, me gjithë ato përplasje, për dallim për disa tjerëve, unë këta të ish gerilës, me fjalorin tim, nuk i kam quajtur para drejtësive të ndryshme, duke i akuzuar me pa të drejtë. Unë kam luftuar me ta politikisht deri sa kam mund. Dhe kur shihet kjo, duket se është një humbje permanente, s'është e vërtetë. Shpesh herë në zgjedhjet lokale BD-ja ka humbur prej PD-s. Qoftë në Tovë, qoftë në komuna të tjera. Por në momentin që unë bëj pakt me dikend, si kam luftuar kundër, po ashtu luftoj kuadër të atij paktit. Dhe s'po du të bartem në grupin tjetër që vlen, s'është në nësi, si do që të quhen. Me më thonë mu, Bilali, se ke dalë marë të koftë, marë e faqezi, me Alia Metin, heq gajle se kam. A i dul bartës i listës në partinë e Macedonëve, partinë e Macedonëve dul bartës i listë. Me më thoni zeti se e ja si me një farë fjale edhe të që ata kriminel për ta ke përfunduve. Ma pak është Alia se që ta që ka ndalë kundra listash. Një zeti e din shumir. E din shumir. Se ka pas në gjarje të saktume. Në blacë. Dihe njëzit kush kanë qenë. Me më thonë se je bërë me Alia Medin asë që... Për cilë njerës dhe ki fjallë? Të kriminalizumë. Të cilët janë? Që herë shkojnë me një parti që janë pushtet, e herë shkojnë partin qëtër që janë pushtet. Po, jo, vishë po du... Po, e relativizove shumë ndryshimin shumë brenda konteksta. Po, jashtë zakonesh kohen si konteksti, me gjitha të janë disa momente që ta përcaktojnë rrugtimin politika. Po, jo, e o transformimet e mdoja ato shënjojnë. Gjithë se mu më vjen mirë që ju asë njerë me sa di unë nuk e keni qujtë Alia Ahmetin tradhëtar. Ndryshe për shambull prej Albin Kurtit, që një vit më herë të qunë tradhëtar dhe argati sërbisi sa Mustafën, ma voni thëtë profesor dhe bën koalicion me të. Kështu që niveli i akuzave, edhe në rasin tuj, po në përgjësin Macedoni, është shumë ma jullët se sa që keni pa në Kosovë, e që ka përbësaj keni me pa tash në Macedoni. Që kjo fushat ka me u intensifiku edhe në qa drejtim? Jo, sa të janë shumë dopt, nuk në konkurrent. Nuk, absolutisht. Dhe gjo, unë jam njeri, mendoj se jam i meqëm, buri meqëm. Buri meqëm në rëmë. Para dite aftot, vesh një pol trash, mas dite djeli ma. Unë i kanë thonë me disë parlamentit lesë dhe mësë, ju jeni qëtnik, lesë shqiptar keni vëra, me fyrje, me sharje, me fjallor shumë të keqë. Unë e përkraj lesë dhe mënë që 7 vjetë pa kur farë interesi. Pse? Kam dëshu unë? Ja, dëshu lesë dhe mëje.
Unë kam qenë partneri njoftën PDSH-ja, strategjiki VMRO të PMNS. Tjetër VMRO ka qenë, absolutisht. Po tjetër LSDM ka qenë. Në Gorgjevski ka qenë. Pa diskutim. LSDM. Dhe është, nuk është personale. Nuk është personale. Luftojmë deri në fund, nuk bëhem me armikun kundër te. Tani ju të bashkë fortën Maqedonia, ala deputet, për më ndëmë asë bëhat. I vjetër, ma i vjetër sonë. Më tha një ditë, parlament, pse vetë ati, Shakive? A pse vetë se nuk e ndimon Albinin dhe zato të luftës, Albini i fshinin Kosovë të dhe këtë, dhe adresën nga fimi. Ta po ti je kundër, jo deri në atë varion, si që me ndoni ju, që të bëhemi mashe të tjerve, me beteja politike, e fort, e shëndosh, me gjithat metat që i ka, BDS ka korupcion, ka, BDS ka kriminalitet, ka, BDS ka pas, po, a ka arrit ta munde? Jo, ka njërës që janë kohën, që edhe në kohën të ande, unë zdi që o thëmë, thëmë, e ty të ka arë mirë që këdhëm pare, s'ke kalzuat herë, po kjo nuk është aje fjallori i vërtet. Kur bësh element në durë të armikut për të luftu konkurentin politik, jo, është e paliushme. Jo, është e paliushme. E fundit. Të me pjetë, a të të me pjetë? Ja, duesh, unë me të pjetë? Ja, sot të kipë me bo pjetje. Në Kosovë të pjetë. Edhe më analizu, nëse mjeti të shka dejtash. I sigur të jam që sonte audienca e madhe ka qenë si do kaloj debati me Zotit Thaci dhe mu. Edhe jo shumë relaksu. Ka se shesim s'ka posë. Edhe të lutë, madhështoria e ditë këse gjë ishte që ne e vlesojmë situatën në vastisht pi evolimi që ka bërë shteti. Edhe që shumë bërë koalicioni. Po. I nderuar, më interesuar kështu, nëse partit e vogla këtët vlenit, në një situatë hipotetike e bërë një koalicion tash me Zotin Mickovski, po themi. Edhe pse ju mund tjeni bashkë me Aliun dhe të tjerët, dyfishi i fuqisë tyre. Nëse ato bëjnë koalicion dhe o kërkojnë votën tuaj, sa tjerë dojtë duhet 80 vot, ato zdo t'i kje, si mazita gjasëve, nëse ato ju lanë në pozit juve, bashkë me Zotin Ameti, nëse kërkojnë votën tuaj për ndryshimet kështetuese, për të mire në vendit, dhe hidhën i votën ju? Pa diskutim. Dhe e votën që ndryshimin kështetuese? Që, pa mërë si sjeni në pozit? Pa diskutim. Po insistojnë këtë fjallorë që duket për diken ndoshta moshat e reja manipulativa. Nuk është. Unë e preferoj këtë të marme me politikë. Ndoshta, zbesoj se ka haru në rje. Që e 98-ën të dalë pranvera, të shkaltës e lisë vjetër, ishte borë. Ti ke arte unë me një mesaj, por së lisë. Po, unë e kasnetë që më kore e dashë në gjithë tjetër. Unë jëmë kom shkodra ekzekutiren, unë dë normal që kom sildë një mesaj, se në latë rapatë që kom bo unë. Por atë punë jëmë kom unë. Sigurisht. Por osin nga shokët. Jo, po jo, vetë. Urdërdhosi ekzekutiren krejtë, kam gjallos me këtë një shonat. E kam fjallën, të një kohë shumë e rëndë dhe efshtire kontributit disa njerëzve, ku unë e rëndis vetën të fundit. Po kjo të shtin disa obligime që konfliktet politike mos me i përjetësu. Absolutisht. Dikush, ndoshta ju edhe me tepër edukatë një silë, zë të kështjen dikush të rëmështon, e ka shaj që panala shimin, Ramushit ka shaj të isë. Po ka kufi kjo. Nuk mund ky kufi. Me Albin Kurtin këne me kalu këtë kufi, se me to s'ka kufi. Zotë i thaci, ajo pengon një ube. Bërën, s'ka problem, bërën. Video dhejtë. Ajde, të lutë, që pyqe. Dale, dale video, të lutë. Do në dhonë me pas profesorin, është si me shku në universitet, kalzënë edhe kurin do albitet edhe krejtë. Me këtë divergjenca që lutëm në skenën politike që komplekse dhe Maqedonia është salat Macedonë, si i thunë, salat Macedonë është, a ju pengon juve që në këtë koalicion nga e hana të tje të përfshijet edhe Zoti Sela? Ja. Nuk e keni te kaluar këtë? Jo, edhe e kam te kalu, po edhe nuk punohet kështu, nëri. Opinionës unë... Shife, nuk mund të punojmë ashtu, duhet të jemi serios. Ky koalicion, me koalicionin tjetër, ndonë seriziteti i matë. Një, në këtë koalicion, Bartës është Zoti Ameti, Bartës i është BDI-ja, nuk ka shaka, pëse të manipulojmë, pëse të thuj njërzit, më thonë, ky është koalicioni i cili u dhiqen nga BDI-ja dhe Zoti Ameti. Se hezitojmë këtë të atër. Në anën tjetër,
pasi aje ka marë barën dhe përgjithsin kryesore, ati është dhënë edhe mandati që ta formësoj koalicionin e madhë. Dhe kur Zoti Ameti vinë dhe e nisë idejnë e koalicionit me mua, ati nësa lafe kanë ato tjertë për mu, që i merë. Sa vërrejtje kanë. Sa... Zoti e dinë, ne kemi vendosë në këtë formë të punojmë. Kemi vendosë që kjo është forma më e mirë. Dhe kemi një pakt intern. Derit miratohen ndryshimet kushtetuese kjo rruga. Masa ne, se cili në rrugën e vetë, dikush do në opozit, dikush do në më shumë poste, komplet demokratike. Kemi një sistem të regullave të cilat do të respektohen kuadrët një koalicionit. Ku është një osteriteti në palën tjetër? Arbeni ka dalë kandidat për president. Sfiton. Kërë në komunë. A ashtu dhe sonë gjë. Ka sonë mi? Êshtë kryetar komune. Këthet në komune. Dhe, këthet në komune. I zeti në përmjet ati, Pulenet që ka aty, në komune. Nuk ka seriozitet në angazhim. Dhe unë po e them, pa komuniku me Zotin Ahmet, unë aty në tutë katërtve u ofroj, u them, po tjetë rezultati, ma pak se 2-1, unë do të tërhiqen për gjitha posteve. Dhe të atunë edhe ata. Ti bu basë të matë, më kësha riziku, më së riziko kështu. Po e i di numrat të bi. Po mosër, fluitin gjëra të. Nëse ja qëllon, nëse ja qëllon me këto prognoza, dhe gjonë e një këtu, ta voj halal kërejt ata, të shame. Drama, që ka shë t'ishe sigurt? Mirë, 10 sekunda. 2 basë t'i vunit. 10 sekunda. 3-1 tha Osmani me Taravarin, edhe 2-1 tash në... 10 sekunda, 10 sekunda. Në zgjedhjet e fundit, rezultati në komuna është prafërsisht kështu. BDI-ja me PDSH-n, Lipkov, 11.000, të gjitha ta bashkë 1.300. Zgjedhjet e fundit, BDI-ja me PDSH-n, Studentëshën, 5.700, Krejta ta bashkë 600. Në Saraj, BDI-ja vetë, shumë e fortë, PDSH-n është e dopë, 12.000 me 1.800. A do në ma po shkoj? Hajnë Kërçovë. Në Tetovë? Jo, jo. Në Tetovë? Në Tetovë, BDI-ja me PDSH-n, zgjedhjet e kaluara, 5.000, 18.000, Bilali bashkë me LSDM në 7.000. Dhe gjo, këtu është kriju një debalansë rezultati se Arben Taravare dhe Bilali në balotaj kanë marë votat e vëmëros të tovë gostivar se vëmëroj është 4 herë me e fuqishme se LSDM. A parashef shka përderdhe nga ledzimi juaj politik duke një foraktorat shumë me njëri me tjetin, një shka përderdhje eventuale pas rezultatit të rundit parë prezidencial të opozites. Po. Eventualisht edhe të juj. Po, jo, të lesë. Të blokën të që ofta tire, mi intereson nuk ndodhë, nuk ndodhë. A dhe mëse. Tash ato unë e di për sot njerë këtë parën dhe e kaloj e ka shaj të alinu. E ka... Ka marë pak deputet 2. Okej, okay, pak ja. Ose 3. Ata me rezultatin më pozitiv që mund të amarin histori, do të kemë. Kjo është shumë e interesant. Arben Taravari, 1 deputet, Bilali, 2, Izeti, 1, Afrimi, 1, edhe... Qoku, a hindët, gjohë, gjohë, shtirë shumë, shtirë shumë, shumë shtirë. Me shtirë vetën. Shtirë se njësia zgjedhore nëmër 5, deputeti i fundit, del me shumë vështërsi. Ne, kërë kemi pas zjadinin 2011, kemi fitu për 270 vota e kemi bënë deputet. Herën e kalu me Siria ju bo për 470 vota. Mësë të kishë... Po, këna. Vido 10 e fundit. Asë një të mirë se kështë. Kretë fështira. Për të që të dishim? Jo. Më thonë se a i fletë turqisht. Edhe njëzit reagojnë edhe i thujnë nuk ka mirë kështu. O, kam edhe topa tjerë me krisët. Për shembol? Si me ndoni ju një që fletë sërbisht bëhat një kryetari një partije shqiptare Maqedoni? E ajo është? E njëjtë është?
Po të klasim drejt. Po sigurisht. Po sigurisht. Pse kjo neve na duket më e butë, pse flit ka turqisht, bëhet kryetari i Partisë Shqiptare, a kur u them un po serbisht me fol shtëpi, atëherë të gjithë do të rrihemi. Është e njëjtë. Është e njëjtë. A keni thonë edhe kështu për zotin Sela kur ka dosh me bë reforma në partinë e hyjtë? Jo, për zotin Sela kam thonë se ai e ka marr funksionin. Ka arë pushtet dhe ka trastu partijin. Kush është i mirë, zotë i thashi për juve? Ko ka si pas analizës të me delë që asë njoni për këtyn, asë Taravari, asë kërësha li Ameti, ko ka këtu tash shpëtitori i shtëtore. Maj mirë dhe Albin Kurti s'ka, vetëm Albini është i mirë. Tam distancosu së qëmë politikë, ama nuk pajtona me këtë ju, shë që, ajo është një gjumë e kulturës. Ketë ka sabat, e Balkanit gjuhët kulturës për shkak dominancës 500 vjeçare kanë pas turqishtet. Mënyrët jetore e të folurit. Jo është ndërhyrë profesionin tanë pak. Mos të jam turqisht. Shkolla austriake jam omen du. Mos turqisht. Kur kanë ardhë në Balkan, ideja kryesore e tyre ka qenë që im turqe bilemes gjendeta gjermes. Unë di turqisht, flasë turqisht. Po, mos e gabi jo vlajnë dashë gabinje. Nuk mund të hinë gjendet. Ai Plaku i Shqipkovicës, intelektual ka qenë, Recep Voka, hoqë, po intelektual. Ka fillu me qao, me zanë, tu e qetsu, po, rilindas, për shqiptarë. I dhe në hoqë, përse qao, mu e dhëtë për nga Ameri, po s'ka shku në gjenem, se s'ka ditë të mësisht, veç arabisht. Kjo ide vjetër, edhe njëherë, thënë në opinion, mos mi kesh përdorin fjallet. Zote Ameti, me sa unë e di, planifikon dy kandidat në vende transishme turk për deputet. Dhe unë e mbështes këtë. E mbështes absolutisht. Shutu Rizara, do kiste kandidat partia juaj? Me ndoj koalicionet qeni? Po, bisedohet me një Rom. Po, bisedohet me një parti Rome. Jo, fjallën e kisha të kjo. Ne vuajmë shumë për doba shqiptarë të Jugoslavisë. Ne vuajmë për kësaj... Shqiptarë të Jugoslavisë, shu e qënë? Po, shqiptarë të mirë, se nga qëtë një Jugoslavi, që folë pak turqisht, pak folë ndryshe, gjuhë tjetër, pak shkonë gjami, pak eliminimi i asaj majës etnike, komtare, këtu e kam fjallën. Nuk e kam fjallën se mu... Qëfar topa tjerë ke për me krizë? Qëfar topa tjerë këtë? Ka plët topa e ka bli shpinë 1 milion euro, a mjek ka 700 euro rogën. Shkup, e ri kryetari, varmën të ravari, kryetari Gostivarit ka bli shpinë shkup. 1 milion euro? 800. Plët ka. Zërri tha që falemderit që kejë në emisionin dhe vatë plus këtur në Klan Maqedonia. Falemderit shumë i merë, profesor, falemderit shumë, falemderit shumë lirim. Me që dashur, ky është emisioni Debat Plus, drejt për drejt nga Shkupi këtu në Klan Maqedonia. Ne të takomi të në televizionin Duga Gjini, ku do i këthemi në ndërkot martën, do jemi në transmitim në të dy televizionet, në Duga Gjini dhe në Klan Maqedonia.